Në një nga objektet më luksoze të zonës Prishtina e Re, si që është Linda Premium Residence, e kemi këtë banesën me stil mbretëror. I ka 127 metër katror hapësirë të brendshme, ndodhet në katin e 6 të këtij kompleksi shumë të bukur, e me pamje hala ma të bukur, e komplet të hapur dhe të papenguar. Objekti është shumë luksoz, e ma luksoz është edhe banesa që tash do a prezentojmë çdo detaj të saj, për shkak që ne e kemi për shitje. Mos e humb asnjë sekond të kësaj banese. Banesën e kemi trajtuar në çdo detaj. Këtu vret edhe nga qëndrimi ditor. Komplet muret i kemi të zbukuruara e të trajtuara me Rafaello, një nga materialet më të shtrejta të punës së dorës. Pastaj e kemi komplet me lajsne, ngjyrat i kemi shumë të mira dhe mjaft të ngrohta. I kemi dy tresha, dy fotele, pjesën e televizionit ku edhe balloret janë të trajtuna po të njëjta. Pastaj e kemi anën e kundërt, ku ndodhet kuzhina, kuzhina është mjaft e madhe dhe krejt elementet i ka çka të duhen. Tryezarinë e bukës e kemi për 6 persona dhe e mira e saj është që shumica e kuzhinës është private për shkak të këtij murit që mund ta vreni që edhe nëse keni musafir, të pregadit ushqim shumë shlirë. Organizimin banesa, si që tregova, e ka shumë të mirë, komplet pjesa është ka rruga kryesore e lagjes Prishtina e Re. I kemi tri dhoma gjumit shumë të mëdhaja, koridori mund ta vreni akull. Është Rafaello e punune me çdo detaj. Kjo është dhoma e parë e gjumit. Të tilla dhoma i kemi edhe dy tjera, janë trajtune po të njëjtë me shtretër dopjo. Shkojmë të shohim edhe dy dhomat e tjera të gjumit. Kjo është dhoma e dytë e gjumit, edhe kjo dhomë është thuajse sikur e para, përveç diferenca është te televizioni. E kjo është dhoma master bedroom, shtrati, dollapi dhe pjesa tjetër çka e karakterizon këtë dhomë është një banjo shumë e madhe, po aq e madhe sa dhoma. E përveç tri dhomave të gjumit, këtu është edhe banjo tjetër e madhe për këto dy dhoma tjera, pastaj e kemi një WC dhe një depo. E në pika të shkurta, kjo është banesa 127 metër katror. Detajet tjera që janë shumë të rëndësishme për këtë banesë, do t'jau tregojmë tash. Kjo është kompleksi për të cilin ju folëm, ku ne e kemi banesën 127 metër katror në shitje. Është nga komplekset më moderne të lagjes Prishtina e Re. Hapësira të shumta të gjelbërta. Pjesa tjetër çka është hala më e rëndësishme, tash do shkojmë ta shohim. Në pika të shkurta, kjo është pamja e mrekullueshme e këtij kompleksi. Ta jap përshtypjen që je duke jetuar në komplekset e vjetra banesore, të cilat janë shumë të kërkueshme. Në një ambient të tillë, edhe fëmiu, edhe ju si familje, por përgjithësi niheni shumë rehat. Ta zavendëson oborrin e një shtëpie super moderne. E rëndësishme është që fëmiu juaj, kur del, nuk del direkt në rrugë, del përpara hyrjes ku e keni këndin e lojrave, keni ulëse shëtitore, keni gjelbrim pa fund. E shumë shlirë mund të veni te banesa juaj nga Hotel International Prishtina, Albi Mall, por edhe nga Spitali Amerikan, qasje kado për te banesa juaj super moderne. E për çmim dhe detaje tjera mund të na kontaktoni.